Marijuana e prodhuar në Lazarat ka përqen sërish kufit e Shqipëris, por blokohet nga policia greke e Janinës. Si pas policisë kufitare dhe rajonale në Gjirokastër, sasia e drogës është sekuestruar në dy operacione brënda pakorësh. Efektivët e policisë greke kanë ndalur një tëri shqiptar që transportonte 130 kg marijuanë. Në pranga ka rënë edhe një çift grek që bashkëpunonte me ta. Ndërsa 162 kg marijuanë janë zbuluar në bagazhin e një makine që drejtohej nga një 35 vjeçar nga Kuçova. Në të dy raste droga kishte kaluar nga dogana e Kakavijës.